Ju përshëndes nga lajmet në Top Channel, ku do të ndiqni spa ka çuar për gjykim ish drejtuese në kadastrës së Durrësit, bashkë me disa persona të tjerë të përfshirë në fshehën e pasurive të krijuara nga veprimtaria kriminale e trafiqeve të drogës. Ato që mediat e lajmëruan më herët e konfirmoi sot kryeministri Rama, i cili nesër do të jetë në New York në takimin me diasporën në funksion të zgjedhjeve. Takimi i radhës është në Selanik. Sali Berisha është deklaruar në mbrojtje të dy aleatëve të tij, Ilir Meta tashmë i burgosur dhe Monika Kryemadhi në hetim për disa akuza ku më kryesoria është korrupsioni. Ligji për bashkëpronësinë do të ndryshojë dhe do të prek pronarët e banesave në pallate. Bashkia do të vendosë tarifa referencë për pagesat që duhet i bëjnë banorët administratorit. Fatura do të jenë të detyrueshme. 1 miliard euro janë grumbulluar nga fuqitë mëdha si ndihmë për Libanin e goditur nga konflikti mes Hezbollahut dhe Izraelit, ndërkohë Franca insiston për armpushimin. Presidenti amerikan Biden i kërkon Pentagonit dhe agjensive të zbulimit që të shpejtojnë me inteligjencën artificiale për ta përdorur atë në rritjen e sigurisë kombëtare. Synimi është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të kenë rol drejtues në inteligjencën artificiale. Spaku ka çuar për gjykim ish drejtuese në kadastrës së Durrësit bashkë me disa persona të tjerë të përfshirë në fshehjen e pasurive të krijuara nga veprimtaria kriminale e trafiqeve të drogës. Ish drejtuesja e kadastrës pastronte paratë të drogës nëpërmjet pasurive të paluajtshme dhe bënte lëvizje pronësie për të fshehur origjinën e tyre. Prokuroria e posaçme antikorrupsion dërgoi për gjykim ish drejtoreshën e kadastrës së Durrësit Raimonda Dashi dhe tre pjesëtar të grupit kriminal: Besian Ramaj, Leonard Ramaj dhe Ardian Malasi. Dashi është përfshirë në disa veprimtari të kryera pas vitit 2018 thekson SPAK në bashkëpunime të pandehurit Besian Ramaj dhe Ardian Malasi. Ish drejtuesja e kadastrës ndihmoi grupin kriminal që të fshihnin pasurinë dhe pse e dinte që ishte krijuar nga veprimtari kriminale. Përgjatë kësaj veprimtarie rezulton të jetë përdorur kryesisht paraja në dorë, e cila është integruar në shoqërinë Ledio 04 SPK me ortak dhe administrator të pandehurin Ardian Malasi për të investuar më pas në pasuri të paluajtshme. Shuma e parave të përfshira në veprimtarinë kriminale të pastrimit të produkteve të veprës penale rezulton të jetë gati 1.2 milion euro. Si pas akteve të dërguara nga autoritetet e drejtësisë belge, Besian Ramaj dhe Leonard Ramaj, vëlezër mes tyre, janë dënuar nga autoritetet belge në vitin 2021 për vepra penale të lidhura me narkotikët, ndërsa i pandehuri Besian Ramaj rezulton të jetë i dënuar për vepra të njëjta penale në vitin 2012 nga autoritetet e drejtësisë norvegjeze. SPAK ndërkohë ka sekuestruar prona, dyqane, apartamente dhe troje në Fier, Tiranë dhe Mallakastër, një shoqëri tregtare dhe disa automjete. Deputeti socialist Plaren Ndreca nuk i është përgjigjur pozitivisht kërkesës SPAK-ut që ka rënduar pozitën e tij dhe ka çuar në ngritjen e akuzës për shkelje barazie në tendera. Deputeti kishte dërguar avokatin e tij Ermal Luzeiraj që u njoh me marrjen të pandehur të ligjvënësit i kallëzuar nga kontrolli i lartë i shtetit. Çështja që u hetua nga prokuroria Dorina Bejko ishte ajo e rikonstruksionit të katër komisariateve në kohën e ish-ministrit Sander Leshaj, kur Plaren Ndreca mbante detyrën e sekretarit të përgjithshëm të dikasterit të rendit. Komisariatet për cilat u gjetën shkelje janë rajonet lokale të Mirditës, Pogradecit, Vlorës dhe komisariati numër 4 në Tiranë. Ndreca pritet që brenda 10 ditëve të kryej prapësimet dhe më pas çështja do të dorëzohet përpara gjyqtarit paraprak. Në gjykatën e apelit posaçëm sot ishte gjyqi për të akuzuarit me incineratorin e Elbasanit. SPAK-u kërkon që ish-ministri Lefter Koka të dënohet edhe për shpërdorim detyre. Do të lidhemi tani direkt me gazetaren e Top Channel Anila Hoxha. Po Anila. Përshëndetje, vazhdon procesi në shkallën e dytë të apelit të posaçëm ndaj 9 akuzuarve për inceneratorin Elbasanit, midis të cilëve është i dënuar nga shkalla e parë me 5 vjet e 8 muaj burgim edhe ish-ministri i mjedisit Lefter Koka. Gjatë gjithë ditës sotme,
kanë dhënë deklaratën e tyre dhe kanë kërkuar pafajësi deri më tani dy avokatët mbrojtës të ish-ministrit të mjedisit dhe më pas ka folur edhe ish-ministri i mjedisit Lefter Koka, i cili jo vetëm ka kërkuar pafajësi, po ka lëshuar edhe një sër akuzash. Së pari, ai është deklaruar duke thënë se nuk jam unë peshku i madh dhe nuk luftohet kështu korrupsioni, ndërsa i ka sugjeruar SPAK-ut që të hapë më tej telefonin e Monika Kuremadit dhe aty do të gjej peshkun e madh dhe të korruptuarit, shtoi Lefter Koka. Sipas tij, ai akuzoi më tej zonjën Kuremadi, po ashtu edhe bashkëshortin e saj Ilir Meta, duke i konsideruar si manipulues dhe më tej akuzoi edhe prokurorin e posaçëm SPAK, duke ju thënë atyre se nuk ishin kryer asnjë veprim tjetër përpos kallëzimit të dorëzuar nga Monika Kryemadhi për çështjen e incineratorit. Lefter Koka i pyeti prokurorët se pse e veçuan çështjen, pra pse e veçuan incineratorin e Elbasanit dhe hetimin e incineratorit të Fierit. Dhe me këtë ai sugjeroi se për këtë arsye ishte synuar që me veçimin e çështjes ai të dënohej më shumë. Unë kujtoj këtu se Lefter Koka nga 2021 shiku dhe mbahet në burg ka dy vendime fajësie nga shkalla e parë, njëra për incineratorin e Fierit dhe tjetra për incineratorin e Elbasanit që vazhdon të jetë dhe të mbahet gjatë ditës sotme në shkallën e dytë të gjykatës. Nga ana tjetër, Lefter Koka tha se e kupton të presionin në cilin gjendet gjykata apelit të posaçëm, po gjithashtu ai pret drejtësi sipas tij sepse vetëm kështu mund të vendoset integriteti i gjyqësorit. Ka folur për gati 20 minuta ish-ministri i mjedisit, ndërsa më pas për shkak të orëve të zgjatura të këtij gjykimi, teksa kujtoi se në shkallën e parë Lefter Koka u konsiderua fajtor vetëm për dy vepra penale, për korrupsion e gjithashtu edhe për pastrim parash, por u shpalli pafajshëm për veprën e tretë, atë të shpërdorimit të detyrës. Prokurorët e çështjes gjatë fjalës së tyre i thanë gjykatës apelit se kërkonin dënimin e Lefter Kokës edhe për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Gjithashtu, për shkak se ish sekretari përgjithshëm i kësaj ministrie, Alçi Bllako, shpallur i pafajshëm për veprën e shpërdorimit nga shkalla e parë, prokuroria posaçme SPAK kërkoi që Alçi Bllako, ish deputet, të dënohet sërish për veprën e shpërdorimit të detyrës. Do duhet të përfundojë së pari gjithë mbrojtja në apel e përfaqësuesve të ish-ministrit e më tej të vazhdojnë të gjithë të pandehurit e tjerë, të cilët janë 9, ndërsa 10 është veçuar mbasi ka kërkuar gjykim të zakonshëm. Gjatë ditës sotme ishte parashikuar që këtu në gjykatën e apelit të posaçëm të hapi procesin ndaj të akuzuarve edhe për incineratorin e Fierit, por për shkak të këtij procesi maraton dhe orëve të stërgjatura të mbrojtjes së ish-ministrit Lefter Koka, është nevojitur që avokatët e çështjes së incineratorit të Fierit të vazhdojnë të presin e me shumë mundësi gjithashtu gjykata mund të komunikojë shtyrjen e një date dhe një gjyqi në një ditë tjetër për çështjen e incineratorit të Fierit. Për sa kohë jemi ende në orën 15 dhe ende nuk ka mbaruar incineratori i Elbasanit. Po Ardi. Në rregull, nga Anila Hoxha do të marrim më shumë informacione në vijimsi. Atë që mediat e lajmëruan më herët e konfirmoi sot kryeministri Rama, i cili nesër do të jetë në New York në takimin me diasporën në funksion të zgjedhjeve. Takimi i radhës është në Selanik. Pas Athinës dhe Milanos, kryeministri Rama do të avijoj turin e takimeve me diasporën në New York, ku në ekranet gjigande të Times Square ka nisur të shfaqet njoftimi këtij takimi. Vetë kryeministri publikoi këtë koment në rrjetet sociale. Në New York për takimin me shqiptarët e Amerikës, krenar për Shqipërinë që sot përflitet me fjalë të mira kudo në botë dhe plotësisht i vetëdijshëm për sfidat e jashtëzakonshme të rrugës drejt majës së 2030-s, kur me fuqinë e bashkimit ton për te gardhit të shernajës së oborrit politiko-mediatik të Tiranës, do të ngrem flamurin e Skënderbeut dhe Ismail Qemalit në oborrin e bashkimit evropian. Ky takim në New York vjen në një kohë kur me ndryshimet e kodit zgjedhor shqiptarë në emigracion do të mund të votojnë në zgjedhjet e 2025-s. Të shtunën më 26 tetor në të parin takim pas vendosjes të drejtës së çdo shqiptari jashtë Shqipërisë për të zgjedhur drejtimin dhe udhëheqjen e vendit për 4 vitet e ardhshme, duke votuar nga aty ku banon jashtë atdheut. Në 7 nëntor turi kryeministrit me diasporën do të vijojë me shqiptarët në Selanik. Kryeministri Rama ndërkohë është bërë pjesë e ekspozitës Marian Goodman në New York në galerinë e famshme të artit konceptual. Rama prezantohet me punime në qeramik.
Sali Berisha është deklaruar në mbrojtje të dy aleatëve të tij Ilir Meta tashmë në qeli dhe Monika Kryemadhi nën hetim për disa akuza ku më kryesorja është korrupsioni. Miku i mirë në ditë të vështirë. Këtë rregull të pashkruar Sali Berisha e ndoqi kur mbrojti aleatin e tij Ilir Meta, i cili ndodhet në burg për tre akuza: korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasurie. Nuk do të mbroja një akt korruptiv në cili do që t'ishte. Por, kur nuk pranoj dot, akuza politike ndaj cili do qofshin ato. Berisha la të kuptohet se ka lexuar dosjen e plot të ish çiftit Meta Kryemadhi, por u ndal vetëm në ato faqe, kur kreu i Partisë së Lirisë ishte më shumë pran Edi Ramës se sa krah ti. Në dosjen e Spakut flitet se si Monika Kryemadhi ka influencuar ligjin e rentës minerare, një ndërhyrje për të cilën u ishte premtuar një vilë. Ilir Meta dhe Kryemadhi kishin gjithsejt 20 deputet. Një ligj nuk mund të kaloj kur, përveç se për tutkun apo dumanin. Momenti i dytë ishte akuza e Spakut se si Monika Kryemadhi favorizoi kushërirën e saj për futje në tregun e fibrave optike. Del shumë qartë se dhurat madhi është Rama, na edhe shatë ku shprehet se ky është lajmi i vitit për mua. Me lapsë dhe letër, Berisha ka ndjekur edhe premtimet e Edi Ramës për pensionet. Edi Rama ka dërguar në parlament buxhetin prej 8 miliard euro. Rrogat e shqiptarëve janë në total rreth 800 milion euro, pra 7.2 miliard euro. Te projnë në buxhet, ju garantoj ju, edhe për të rritur 100% rrogat, edhe për të rritur 100% pensionet. Debati për pensionet pritet të ndryshoj planet e opozitës për mosbindjen civile, pasi Berisha paralajmëroi hapa pas dhe zbutje të aksionit në kuvend. Kombinim i të gjithave. Betejë ajo në parlament do të jetë vendosja e minimumit jetik, 200 euro për çdo shqiptar. Megjithse flet për zbutje të aksionit në kuvend, në rrugë mosbindja civile do të shfaqet të martën me bllokimin e akseve kryesore në vend. Ligji për bashkëpronësinë do të ndryshojë dhe do të prek pronarët e banesave në pallate. Bashkia do të vendosë tarifa referencë për pagesat që duhet bëjnë banorët administratorit, ndërkohë që fatura do të jenë të detyrueshme. Ligji për bashkëpronësinë pritet të ndryshojë, duke futur në shina rolin e administratorit të pallateve, i cili jo vetëm do të funksionojë siç duhet, por do të kontrollohet nga bashkia për punët që duhet të kryejë dhe shpeshtësinë e tyre. Bashki do kenë detyrë që për çdo objekt në pallat të mbajë një libër në cilin kanë standardet që ka ascensor, s'ka ascensor, ka depo ujë, s'ka depo ujë, kur është bërë parimi i fundit, me çfarë periciteti duhen bërë, a janë bërë, s'janë bërë, se ka dhe element sigurie brenda, a ka sistem zjarri, a ka sistem sigurie, është kontrollor sigurie, me ato që kanë të bëjnë me elementet që lidhen me jashtë, le të themi. Për objektet që nuk arrin të vendosin një tarifë që duhet të paguajnë banorët për bashkëtesën në komunitet, për to bashkia do të përcaktojë tarifë referenca. Do të ketë një seri tarifash referencë, të cilat bashkia do të nxjerrit në varësi të tipologjisë së vendit ndodhjes, tipologjisë së objektit, madhësisë së objektit, vjetërsisë së objektit, ka një tarifë referenciale që mund ta përdorin administratorët për të funksionuar. Për mos marrëveshje të cilat nuk i zgjidh dot administratori, do të ngrihet një komitet ndërmjetësimi, i cili është një hallk përpara se çështja të shkojë në gjykat. Ndërsa ato familje që nuk shlyejnë detyrimet e shkallës do të përballen me një faturë fiskale. Administratorët kanë mundësi që nëse njëri nga banorët nuk e ka paguar, të ketë mundësi që ai ta mbledhin në mënyrë të lishme, të marrë një numër NIPT-i, pa pasur përgjegjësitë financiare që shkojnë me këtë kur është një individ, dhe ky formalizim funksion i jep atij mundësinë që të lëshojë fatura të njohura dhe të fiskale, të cilat më pas kanë fuqinë për të mbledhur në mënyrë efektive. Administratori do të duhet të krijojë edhe një fond rezervë kundrejt transparencës së plot për të kryer riparime me kosto, siç është blerja e një ascensori pas disa vitesh, apo riparimi i tarracës e të tjera si këto, të cilat nuk mund të bëhen vetëm me tarifën mujore. Zyra e taksave dhe tarifave vendore në Bashkinë e Tiranës është pajisur me certifikatën ISO 9001. Dëshoria përgjithshme e taksave dhe tarifave vendore e Tiranës u pajis me certifikatën ISO 9001, certifikim ky për sistemet e menaxhimit të cilësisë në shërbim. Kryebashkiaku Arion Veliaj e cilësoi si një tjetër vlerësim të rëndësishëm ndërkombëtar.
Detyra jonë nuk është që ti pëlqejmë gjithë. Detyra jonë është që ti shërbejmë gjithë. Edhe në këtë sens, besoj që ky vlerësim i dekërs dhe ky filtr që po kalojnë gjithë institucionet tona për transparencën, për përgjegjshmërinë dhe për eficiencën është për të theksuar pikërisht këtë. Jemi që ti shërbejmë gjithë, jo që ti pëlqejmë gjithë. Veria i vuri në dukje edhe faktin se sot Bashkia e Tiranës ka më shumë se 10 fishin e buxhetit që u gjet në vitin 2015. Spari i institucionit tatim taksave ka ndryshuar në 10 vitet e fundit në mënyrë të jashtëzakonshme. Spari ka 10 fishuar buxhetin e Bashkisë së Tiranës. Sot Bashkia e Tiranës ka më shumë se 10 fishin e buxhetit që ne gjetëm në vitin 2015. Është i njëjti qytet. Më herët këtë certifikim e ka marrë edhe administrata qendrore e Bashkisë së Tiranës dhe policia bashkiake. Disa prej drejtorve të institucioneve me rëndësi në Bashkinë e Tiranës janë zvendësuar me vendim të kryebashkiakut Erjon Veliaj. Nga sot, drejtoria e ujësjellës kanalizimeve Tiranë do drejtohet nga Elda Muçi, ndërsa policia bashkiake nga Toni Beni. Në krye të ndërmarrjes së rrugëve dhe ndriçimit është emëruar Piro Sinjari, kurse drejtimin e Agjencisë së Mbrojtjes së Konsumatorit e ka marr Blerta Dardha. Tirana Parking do të drejtohet nga Flavio Barçi, ndërsa kopshti zoologjik nga Ervis Rahmani. Pashtu ndryshime janë bërë edhe në dy prej qendrave sociale të kryeqytetit. Qendra komunitare Shkoz nga sot do drejtohet nga Aldo Aga, ndërsa qendra sociale Streza nga Gentiana Lasku. Në drejtimin e shtëpisë Studio Kadarea Golli është emëruar Anisa Ymeri, kurse drejtori i rezidencës studentore në qytetin Studenti do të jetë Renato Pasholari. Pas Tiranës, Ursula von der Leyen udhtoi drejt Shkupit në turin ballkanik. Maqedonia e Veriut mbeti prapa Shqipërisë në integrim dhe shkak janë mosmarrveshjet historike me fqinjët. Mesazhi von der Leyen ishte që të lihet pas e shkuara dhe të shihet nga e ardhmja. Zgjerimi edhe në 5 vitet e ardhshme do të mbetet një prioritet i lartë i Bashkimit Evropian, por Maqedonia e Veriut duhet të zbatojë ndryshimet kushtetuese që Shkupi ka planuar të bëjë. Ndalesa e kryetares së KE-s Ursula von der Leyen në kryeqytetin Maqedonas erdhi me një mesazh të qartë për qeverinë atje. Jam e bindur se do të mund të tej kalojmë pengesat të cilat akoma janë të pranishme. Me dialog të përbashkët, të gjitha forcave politike në vend do të bashkoheni dhe do të ndërmjerni hapat e rëndësishme për përparim. Kryeministri Maqedonisë së Veriut Hristian Mickoski shpreson që BE-ja të ndihmojë në gjetjen e mënyrave për të vazhduar rrugën e integrimit evropian. Në mbetimi të përkushtuar si qeveri në rrugën drejt antarësimit të plotë në Bashkimin Evropian. Vizioni ynë është i qartë. Ne duam të jemi pjesë e familjes evropiane, jemi gatshëm së bashku me BE-n të ecim drejt qëllimit tonë përfundimtar, antarësimit, por pa cënuar dinjitetin dhe krenarinë e qytetarit. Në planin 6 miliard eurosh për rritjen ekonomike të Ballkanit Perëndimor, Maqedonisë së Veriut i janë ndarë 750 milion euro. Kosti i parë do të jetë 7% apo 52.5 milion euro. 1 miliard dollar janë grumbulluar nga fuqitë e mëdha si ndihmë për Libanin e goditur nga konflikti mes Hezbollahut dhe Izraelit, ndërkohë Franca insiston për armpushim. 1 miliard euro kanë grumbulluar fuqitë botërore në përpjekje për të lehtësuar krizën humanitare në Liban dhe për ta mbështetur ushtrinë e këtij vendi të përballur me sulmet të Izraelit, i cili pas Hamasit akmarrjen e tij e ktheu nga Hezbollahu. Rreth 70 delegacione qeveritare dhe 15 organizata ndërkombëtare u takuan në Paris për Libanin, por prania një delegacioni jo të lartë amerikan dhe zgjedhjet e muajit të ardhshëm në SBA e kanë zbeur shpresën për ndërprerjen e menjëhershme të luftimeve. Ne kemi një mesazh shumë të thjeshtë për Izraelin dhe ai është armpushimi. Propozimi amerikano-francez për një pushimzjarrje të përkohshëm është ende i vlefshëm. Kreu i diplomacisë franceze njoftoi se mbi 800 milion dollar, përfshirë 300 milion nga Washingtoni, janë grumbulluar për të ndihmuar me ushqime, kujdes shëndetësor dhe arsim rreth 1 milion njerëz të zhvendosur në këtë vend. 200 milion dollar shtesë do të shkojnë për forcat e armatosura të Libanit, të cilat cilësohen si garantues i stabilitetit të brendshëm, si dhe jetike për zbatimin e rezolutës 1701 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, e cila kërkon që në Libanin jugor të mos ketë trupa as armatim tjetër përposa atyre të shtetit libanez. Franca ka lidhje historike me Libanin dhe është duke punuar me Washingtonin për të siguruar një armpushim. Megjithatë, ndikimi i saj mbi Tel Avivin është i kufizuar. Presidenti francez Emmanuel Macron është shprehur se nuk duhet të ketë kthim në ciklet e kaluara të zonës, por pavarësisht thirrjeve të përsëritura për armpushim nga terreni, nuk ka ende asnjë shenjë se konflikti po zbutet.
Këshilli i sigurimit në OKB diskutoi për mbështetjen e grave që ndodhen në zonat me konflikte të armatosura. Në Këshillin e sigurimit është diskutuar nevoja për më shumë mbështetje për gratë në zonat e konfliktit. Në debatin e hapur të Këshillit të Sigurimit për agjendën gratë, paqja dhe siguria, foli edhe ministri për Europën dhe punët e jashtme Igle Asani. Për avancimin e kësaj agjende është e rëndësishme që ne të ndajmë burime të përshtatshme financiare për të mbështetur gratë, veçanërisht ato që veprojnë në zonat e prekura nga konflikti. Është thelbësore të vendosen kuota për pjesëmarrjen e grave në proceset e paqes dhe të përdoren teknologjitë e reja për të përforcuar zërat e grave në proceset e paqes. Sipas shefit të diplomacisë shqiptare, ky investim nuk është thjesht një detyrim financiar, por vendimtar drejt nxitjes së barazisë gjinore dhe fuqizimit të grave në rolet e tyre për paqen. Shqipëria ka integruar buxhetimin e barazimit gjinor si në nivel qendror ashtu edhe në atë vendor dhe aktualisht po arton planin e dytë kombëtar të veprimit për gratë, paqen dhe sigurinë, duke përforcuar më tej angazhimin e saj ndaj politikave të fuqizimit të grave. Shqipëria mbështet plotësisht rekomandimet e sekretariatit të përgjithshëm të OKB-s, që një e treta e pjesëmarrësve në proceset e ndërmjetësimit dhe paqes të jenë gra, me qëllimin përfundimtar për të arritur barazinë gjinore, theksoi ministri Igle Hasani. Presidenti amerikan Biden i kërkon Pentagonit dhe agjensive të zbulimit që të shpejtojnë me inteligjencën artificiale për ta përdorur atë për të rritur sigurinë kombëtare. Synimi është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të kenë një rol drejtues në inteligjencën artificiale. Me firmosjen e një direktive që i kërkon Pentagonit dhe agjensive të zbulimit që të përqafojnë me shpejtësi teknologjinë e inteligjencës artificiale, presidenti amerikan Joe Biden e kthen AI-n në çështje që i përket sigurisë kombëtare. Qëllimi i një lëvizje të tillë është që SBA-ja të ketë rol drejtues në teknologjinë e inteligjencës artificiale dhe kërkon sipas zyrtarëve atje në të njëjtën kohë të parandalojë që vendi të bjerë viktimë e manipulimeve me këtë teknologji nga vende kundërshtare si Kina. Memorandumi ku inteligjenca artificiale cilësohet si teknologji përcaktuese për epokën, parashtron po ashtu dhe udhëzime për të cilat shtëpia e bardhë thotë se janë krijuar të parandalojnë përdorimin e AI-t për të dëmtuar liritë civile ose të drejtat e njeriut. Rregullat e reja do të sigurojnë që agjencitë tona të sigurisë kombëtare të përdorin këto teknologji në mënyrë që përputhet me vlerat tona, pohoi për gazetarët një zyrtar i lartë i administratës amerikane që foli në kushte anonimiteti, për shkak se vende si Kina i kuptojnë mundësitë që ofron kjo teknologji për të modernizuar dhe revolucionarizuar aftësitë e tyre ushtarake dhe të zbulimit. Është veçanërisht e domosdoshme që edhe ne të përshpejtojmë përfshirjen dhe përdorimin e AI-t nga agjencitë e sigurisë kombëtare, shtoi ai. Megjithatë, disa organizata që mbrojnë liritë civile kanë shprehur shqetësimin e tyre të thellë se udhëzimeve të reja u mungojnë masat e mjaftueshme mbrojtëse. Studiuesi dhe gazetari Ilir Ekonomi ka prezantuar në Tiranë vëllimin e dytë të biografisë kushtuar Fanolit. Ndjekim Sara Hilë. Fanoli ndërmer rrugën e gjatë nga Amerika dhe në 16 shtator 1920 mbërrin me anije në portin e Durrësit, por prefekti i qytetit e pengon të zbresë në tokën shqiptare. Kështu e një studiuesi Ilir Ekonomi vëllimin e dytë të biografisë së Fanolit Rebeli, që përshkruan fillimin e viteve 20 në folen e grerëzave të politikës shqiptare, si që aji e quan. Është një titull që mendoj unë i përshtatet shumë mirë. Në studimi që unë i kam bërë Fanolit me vite të tëra, kam arritur në konkluzionin se po, kështu ishte. Pra i guxonte të thoshte jo gjërave që shkonin kundër rrymës, më erdhi në Shqipëri dhe i tha jo ndikimit të kishës greke në Shqipëri, i tha jo patrikanës. Me një ndërthurje të biografisë me historinë, autori sjell detaje që kanë për qëllim që lexuesi të futet në atë epokë e ta ndjejë dhe jo ta gjykojë me kriteret e sotme. Kam arritur të zbuloj arkivin e lidhjes kombeve. Kam gjetur stenogramat, do të thonë, ashtu si që kam bajtër fjalimin Noli, jo të redaktuar. Unë kam gjetur për shumë se si është veshur Noli në datën 10 shtator 1924. 10 shtator është dita e fjalimit të ti të rëndësishëm në lidhjen e kombeve. A ishte veshur civil, jo si prift, si që vishë zakonisht. 100 vite pas razjave të bujshme të 1924, si ekonomi synon të sjellë personajet e librit, thjesht si njerës që
ka prodhuar koha pa heronja po tradhtar. Në një përpjekje për të treguar të vërtetën bazuar në faktet e siguruara nga arkivi i gjerë, brenda dhe jashtë vendit. Në dhjetor do të shpallen fituesit e çmimit Jakov Coca. Çmimi Jakov Coca që u akordua për herë të parë vitin e kaluar në 100 vjetorin e lindjes së shkrimtarit do të jetë tashmë një çmim i përvitshëm për autorët e rinj. Ky vlerësim mbështetet nga familja Coca, Fondacioni Jakov Coca, Unioni i Gazetarëve Shqiptar dhe Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit. E kemi me shumë emocion këtë ditë, sigurisht për mua, ky çmim do të jepet për brezat e rinj, për letrarët e rinj të pas viteve 90, në kriteret kryesore të vlerësimit dhe gjykimit të autorëve të tjetë rësia, originalitetit dhe qëndrueshmëria e veprës së krijuesit, humanizmi spikatur, novatorizmi dhe koezioni kombëtar, si dhe dhënia e copëzave të realitetit shqiptar me problematikat, me të mirët dhe me problemet e saj. Fakti që kjo nismë mbështet kryesisht krijuesit në kohë të ndryshme dhe kryesisht ata të pas viteve 90, dëshmon që autori e ka fituar atë që konsiderohet çmimi i kohëve. Në konkurs mund të marrin pjesë autor shqiptar nga të gjitha trevat shqipfolëse dhe diaspora. Çmimi do të jepet në muajin dhjetor në një mbrëmje gala. Jakov Coca është një nga romancierët MNZ të gjysmës së dytë të shekullit 20. Vepra më përfaqësuese e tij është Lumi i Vdekur, që tematizon fenomenin e natyrës dhe kulturës duke i sprovuar me humanen, ku naturalia paraqitet si kundër peshë arrogancës së njeriut. Në parkun arkeologjik të Amantias janë kryer gërmime që kanë nxjerrë në dritë një skulptur të shekullit të parë. Një tjetër zbulim i rëndësishëm arkeologjik në parkun Amantia të Vlorës. Pas gërmimeve të kryera është arritur të zbulohet një skulptur e cila mendohet se i përket shekullit të parë ose të dytë para Krishtit. Skulptura është gjendur në pjesë të ndryshme të saj dhe tashmë është pjesë e studimit që po kryhet për të nxjerrë dhe më shumë të dhëna. Drejtuesit rajonal për kulturën konfirmojnë se në parkun arkeologjik të Amantias gërmime do të vijojnë, pasi bëhet fjalë për një zonë shumë të pasur arkeologjike. Gjatë ulumtimeve të fundit të kryera në këtë park nga punonjësit e drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore Vlor, është konstatuar ekzistenca e një skulpture antike, e cila nuk është zbuluar e tëra, por pjesë fragmente të saj. Kemi të bëjmë me një skulpture e cila është shekulli i parë, dytë para lindjes së Krishtit. Ky park mbar një pasuri shumë të madhe të trashëgimisë tonë kulturore, qoftë materiale edhe jo materiale. Nuk do të thosha do të vijojnë, ne jemi duke gërmuar përsëri në parkun arkeologjik të Amantjes. Jo vetëm në Amantia, por tashmë ka nisur puna dhe për katër site të tjera të rëndësishme në Vlorë dhe Sarandë, mes të cilave restaurimi i kullave të Dervish Aliut dhe fasada e kishës katolike në Vlorë. Këtu kemi mbritur në fund të lajmeve të orës 15 në Top Channel, nderuar shikues. Ndajemi bashkë, miru pafshim.